pasinë ke kumpliqë këmë e kodë dhe që më ka në ardhën pësionet e... e kumpës. Êshtë hira e me por që përjetoj trip që në finale dhe përfiturja e parë dhe pastaj si kemi dojtë tripike për si... Ju pas ka shërë zoni! ...dhe vetëm kam filluar të qojnë. A ke pritat rezultat apo jo? E jo. Jo, pra të arsujë edhe ke qojnë. A ke qenë gjithmonë kështu tifozi i sportin përgjësi? A ke shku shpesh në ndeshje? Po, prej moshës në vjeqare kam shkuar në ndeshjet e tripqes. E si mundesh me përshkru për neve ato emocione? A ke mujt me ndalë vetë kër të erdhe lot apo heq? Jo, nuk ku mujt, vish, asë nuk e kum prit që këm e kollë dhe që më ka në ardhe emocione të... e kum fëzë. Me kanë ke qeni pra neshëm atje, me kanë ke shku? Me të gjithë familjen. Kanë qenë djem të agjallorve, me dy vëllazni dhe babin. Do të shkoni shpesh kështu bashka po? Po. Unë duke bisedu ma por me mësuset tua, më tregun që ti vjen për një familje sportistës, apo? Po. A mirë e shëllë vetë me sport? Po, mirë na me basketball. Me basketball. E përgjësia, a shkon shpesh në ndeshjet të tila edhe vetë ndo njëherë, kështu edhe pashu të shri? Po, gjitha ljumë shkaj. Tash përshuajmë që e ke vesh këtë fanelën e trepqës. A qësa ko e ki? Qësa ko e mbanë me vete? Kjo është ka qenë e bobit, ma ka dhuru mu, është e qeti këtu për mas. E qeti? Po, e veç e këmorë, tash të është e jemi. A shqeti... Po, pëtë e ka si në ofkë, e mre në qeti. A shtë themeluesi Torcidës? A shtë themeluesi Torcidës qeti nëse zgaboj Bea, nëse bom dhe gjënë? Robi, në studio, për në thë që qeti, babi, të është themeluesi Torcidës, apo? Po, është e vërdit. Oke, që farë djenja është për ty me qenë djali ti? Është shumë djenje mirë, krenarë. Kërë i këthy sot në shkollë, për shembul, kërë i këthyve mas aso e nxarës, kërë i ke po që pjot kamera të kanë rëthu t'ju atje, si të kanë pritë shokët e shokët këto? Më kanë pritë shumë mirë, shumë emocione, më kanë pishkitu remnin. Apo a? Që farë ndjenje ka? Keni farë ndjenje e famës, ashtu? Shumë e mirë, kanë ndjenja, si me kanë i famë shumë ka dëkë. A ka posa dhe prej atyre që të kanë gucë ka pak? Jo. Jo, a? Jo, s'ka. Jo. Tash, na du me thonë pak para se me fillu lidhen direkte, aty brenda klasës janë përgatit shokët dhe shoqet e Azdrenit, edhe kemi aty brenda me një atmosfirë të mirë, po ashtu dhe drejtori dhe disa primësuseve, tu që bashkë me Azdrenin, po shkojmë së bashkë dhe ta shojmë, edhe ti intervistojmë edhe ata pak. Ajde, po vazhdojmë Azdren. Hajde ti, pari, ta shojmë së beprejzin Azdrenin. Amazing. Okej. Faleminderit. Atëherë kjo është mësuesja me Lehate. Urim edhe ti drejtari. Faleminderit. Edhe kjo është drejtori i shkollës. Përshëndetje për të gjithë. Unë jam drejtori i shkollës Mustafa Ziri. Ju falenderoj për kohën që keni ndonë me ne, televizionin juaj, e vlerësojmë lartë televizionin juaj si televizion prestigjioz. Normal që jemi të lumtur për fitoren e Trepqes, jemi të gëzuar edhe për gjestin që ka bënë zonë si juën dhe jemi krenor me ta. Faleminderit, Trepqes, ju urojmë sukses. Shumë faleminderit. Tu e kemi edhe mësuesen pedagogen, zonja me Lehate, e që farë ndjenjë është për juve me po Azdrenin, ashtu në rritë e sociale? Një ndjenjë shumë e mirë, ne jemi krenar me Azdrenin, i cili qysh prej klasës parë, përveç që është në zanë shëmbullor, me ciljet mira, është edhe sportes, kjo prej që ka lindë, kjo është me Torcidën, ashtu e ka dhe tradit familjare, edhe jemi krenar. Do të përveç që është që sportist, basketbolist, merret edhe me shkrime, me recitime, me gjitha këto. Me poezi, me gjitha, është i gjithanshëm. Edhe i but edhe i zjarë njëtë në kopën duket. I urojmë me të suksese. Shumë faleminderit. Do e kemi edhe mësusen, a mundesh me prezentuar? Unë jam Adriana Kelmendi, jam mësusja e Azdrenit. Azdrenin prej klasës pare kom rrit me këtë frymë. Me adhuru ma të miren edhe ma të fortin. Urime atërën.
Okej, okay, atër Robi për fund i kisha pyet edhe disa prej shokëve, shoqëve të Azdrenit. Hajde, kush shoqëso e para, kush ka qëllu ta pyesim. Si është atë Azdreni kështu si shok? Çfarë personi është përpas si sportist? Është një nxënës shumë i talentuar. Ai kur e kam pa në televizion, kam pas shumë emocione dhe jam gëzuar shumë. Okay. Ju uroj suksese. Kush për juve që të ka kajtë bashkë me Azdreni kër e ka pa për shambull aty në video? Dhe ta qëndoren? Ha? Ti po? E, Bea, a për i vrejnë krejtë në zonë sa qënë me trepësha, torcida, me ndresa? Shumë të mirë, më nërë që kam shaka ato. A ke pas mundësi edhe të me shku për shambull të kloja atje, apo ju? Jo. Për qësi sa e ndjek në kështë lojën e trepqës e këto? Ndjeku shumë, gjithë dhe që luan e ndjeku lojën e trepqës. Qa e kështë thonë Azdrenit në të momente? Të shokë që e ki? Bravo që jemi tërësiden. Lejone, lejone, le të duan. Bravo! Dresa jone, kampione, ne të duan, bashkëpon. Sena jenë tërcida, është për ty simpatizor. Sena jenë tërcida, është për ty simpatizor. Dresa jone, kampione, edhe në tabelën rozës që themi ne, edhe pse është e gjelbër që kanë shënu emrin, Azdreni, i biri qetit. Fanderit! Super atmosferë! Bravo!